Dy akademitë e shkencave, ajo e Shqipërisë dhe e Kosovës, janë dy institucione që bashkëpunojnë fare mirë me njëri tjetrin. Së fundi, ky bashkëpunim po kulmon me dy vepra madhore kombëtare, enciklopedinë shqiptare dhe fjalorin e ri të gjuhës shqipe. Janë angazhuar mbi 300 studiues nga të dy vendet për enciklopedinë dhe 11 grupe pune për fjalorin. E sot, gjatë tetorit të librit, drejtues dhe studiues të të dy akademive kanë pasur një takim në qendrën kombëtare të librit dhe leximit për të ekspozuar 200 studimet e fundit që vijnë nga Kosova, kryesisht në lëmin e gjuhës shqipe, historisë, sociologjisë, monografisë e të tjerë. Projekt më dhash, shumë enciklopedia shqiptarve ose fjalori madhi shqipes. Ka filluar puna, sigurisht është kërkuar dhe po kërkohet mbështetja e qeverisë për të siguruar vijimsin, sepse janë financime të cilat janë afat gjata. Për gjëra të rëndësishme duhet bashkëpunuar, sepse ashtu krijon dhe ekipin më cilësor dhe garanton një botim të gjithë pranuar. Modeli bashkëpunimit institucional midis Shqipërisë dhe Kosovës, absolutisht jemi model, punojmë së bashku, kemi konferencat përbashkëta. Sa ka ndryshuar niveli studimeve të Akademisë së Kosovës në këto vite pas luftës, e sa po ndikojnë këto studime në njohjen e vërtet të Kosovës? Ka pas aktivitet, edhe më herët botoshin aty këtu në një vepër, por Akademia nuk ka pas këtë aktivitet as si institucion, as me projekte, as me botime, as me projekte shkencore. Shumicat e këtyre që kjo vëmëritari botuse është 10 viteve të fundit. Kemi bërë një monografi Kosova anglisht, kemi dhënë institucioneve tona që të përdorin. Nuk e di sa i përdorin, dhe besoj që i përdorin dhe besoj që në vend të aty në suvenireve që mund të blehen, ju japin së paku një monografi. Për botime të ndryshme që ju keni pasur, ka pas në një polemik caktuar? Kemi fushat ndryshme të interesimit. Ata kanë interesim se si me marë Kosovën, ne kemi interesim të quajmë dhe të mbajmë Kosovën, të avansojmë, të përparojmë Kosovën. Kështu i kemi interesimet e ndara. Është edhe më e mbrojtur Kosova tashmë që edhe akademia po punon për studime? Nuk kemi ushtrinë. Kjo është ushtria jonë.